për dinamikën e ngjarjes, do të lidhemi në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Elvisin. Elvis, të përshëndes. Ju përshëndes. Në fakt, aksidenti ka ndodhur rreth orës 18 ditës së sotme në aksin rrugor Milot Kalimash në dalje të qytetit Rubikut. Një automjet tip Citroën, në të cilën lëvizte një familje pesantarshe nga Kosova, është përplasur me një mjet të tonazhit të rëndë tip kamion, e përpasoj kanë gjetur vdekjen 4 persona, si dhe është plagosur një fëmijë 3 vjeçi, si ndodhet në Spitalin e Traumës në Tiranë në gjendje të rëndë për jetën. Nga të dhënat paraprake të policisë, dyshohet se shkak për aksidentin është bërë shpejtësia me të cilën lëvizte Citroeni, çka ka bërë që të përplaset me automjetin e tonazhit të rëndë, ndërkohë që goditja ka qenë mjaft e fortë, çka dëshmojnë edhe pamjet e automjetit, pra autoveturës së vogël, e cila në pjesën e përparme ka pasur dëmtime të shumta. Duhet të theksuar fakti se edhe në këto momente që ne flasim, në zonë ndodhen forcat e policisë, të cilët po kryen veprimet në vendin e ngjarjes dhe pritet që pas veprimeve hetimore të dilet në një konkluzion përfundimtar mbi shkaqet e këtij aksidenti, ndërkohë që shoferi i kamionit është shoqëruar në polici dhe po merret në pyetje për sharrimin e rrethanave të kësaj ngjarje ose më saktë të këtij aksidenti tragjik ku humbën jetën 4 persona. Elvis, të falenderoj për të gjitha informacionet që përcolle në studio, ndërkohë nga aksidenti i ndodhur pas ditën e sotme në rrugën e Kombit, ka mbetur rëndë i plagosur edhe një fëmijë 5 vjeçar, i cili ndodhet në Spitalin e Traumës në Tiranë. Për këtë arsye, për të mësuar gjendjen e fëmijës 5 vjeçar, ne do të lidhemi në këto momente me gazetaren Daniela Maloku. Daniela, të përshëndes. Daniela, si është gjendja e fëmijës 5 vjeçar i cili ka mbetur i plagosur në aksidentin rrugor të ndodhur pas ditën e sotme pikërisht në aksin rrugor Milot Rëshen? Emiliano, të përshëndes. Në fakti, e vetmja mbijetuar e familjes Aliaj, Violeta Avdiaj, 3 vjeç, kanë bërritur para rreth 40 minutash në Spitalin e Traumës. Në fakt, nga kontakti që kemi patur me mjekët, vajza e vogël është në gjendje të rëndë, por megjithatë mjekët po bëjnë të gjitha përpjekjet për ta shpëtuar Violetën. E vetmja pra mbijetuar nga aksidenti i rëndë nga familja kosovare. Në fakt, deri në këto momente mësohet se gjendja e saj është kritike, por mjekët po bëjnë të gjitha përpjekjet për ta shpëtuar.